Çuditërat nga kampi i rilindjes nuk mungojnë as në këto kohë fushate elektorale. Thagma më e freskët vjen nga Ministeri i Ndërtimit Erben Ahmetaj. Këtë të hënë ai është prezantuar si kandidat për deputet në njësinë 4 në kryeqytet, deri këtu asgjë jashtëzakonshme deri në momentin që përmes faqes zyrtare të ministrit në rrjetin social Facebook i bëhet jehon takimit elektoral dhe në komentin që shoqëron pamjet e takimit, Erben Ahmetaj falenderon veten. Faleminderit Erben Ahmetaj për të gjithë punën e jashtëzakonshme me rindërtimin pas tërmetit, shumë krenar për transformimin e njësisë 4 shkruan Erben Ahmetaj për Erben Ahmetajn. Ndoshta ministri ka tentuar të imitojë Snoop Dogg kur mor një yll në bulevardin e Hollywoodit me reperin që falenderonte veten në atë që është cilësuar si një ndër fjalimet më të çuditshme të gjitha kohërave ose ndoshta një lapsus. Gjithsesi ministri është penduar dhe ka zhdukur nga Facebook falënderimet për veten, siç tregon gjurmët e mbetura në rrjetin social.